Mirë, atëherë është ky është shqetësimi ngritur nga Gazmend Bardhi, sikurse thash do ta diskutoj me drejtuesen e Open Data Albania Aranita Brahaj. Mirë se erdhët, faleminderit shumë për të diskutuar këtë shqetësim të demokratëve, për ta kuptuar është realisht një shqetësim përderisa ky është një rekomandim artikuluar dhe nga Bashkimi Evropian që në vitin 2020, madje edhe në progres raportin e vitit 2023. Pra, përderisa është një rekomandim nga Bashkimi Evropian, a duhet të jetë një shqetësim zonja Brahaj? Atëherë mendoj që Zoti Bardhi është nxituar, nuk është konsultuar me të tjerë pjesëmarrës të grupit të tij parlamentar apo të krahut të tij parlamentar. Kjo është një iniciativë që do duhet të ishte realizuar prej kohësh. Madje mund të them që ka qenë partia në majorancë apo grupi parlamentar i Partisë Socialiste i cili mund ta kishte aktivizuar dhe më shpejt këtë lloj nën komisioni ose këtë lloj strukture parlamentare. Them kështu sepse kjo është një kërkesë jo vetëm e dokumenteve të rëndësishme siç është progres raporti i vitit 2020 apo dokumenti i screening për 2023-in, por ky është një rekomandim i artikuluar dhe më herët, qoftë nga institucioni i kontrollit të lartë të shtetit, qoftë edhe nga institucionet të tjera apo nga vetë parlamenti. Sikurse ka dhe shumë organizma, civil për shembull apo dhe organizata ndërkombëtare, që e kanë vënë në duke që Shqipëria ka një parlament, por nuk ka një strukturë e cila të monitorojë ose të jetë në dispozicion të asaj që është account control ose kontrolli për llogarit kombëtare apo për auditimin kombëtar. Vetëm të kuptoj diçka. Kjo është kërkuar dhe nga vetë kontrolli i lartë i shtetit, pasi thënë kështu, sikurse artikulon Zoti Bardhi, pra është një komision për të kontrolluar KLSH-n. Të ndruhy. Jo, është ky e ka kuptuar gabim dhe nxituar Zoti Bardhi. Dakor, e lëm atëre këtë që ka thënë Zoti Bardhi. Edhe vetë KLSH e kërkon diçka të tillë, në mos gabosh sepse kuptoni diçka, institucioni më i rëndësishëm ndaj institucionit e pavarura, i cili është në nivelin e një institucioni dhe antikorrupsion, një institucion i cili ka numrin më të lartë të dokumentave vjetorë që përgatiten dhe i drejtohen parlamentit, patjetër që ka nevojë për një vëmendje të këtyre raporteve, gjetjeve, rekomandimeve dhe ecurinë e këtyre, sepse ai këtë rekomandim dhe këtë raport ja drejton parlamentit, ja drejton edhe institucioneve të cilat duhet kanë dieni. Në rast se përbëhen në shkelje penale ose ka kontekst të shkeljeve penale, KLSH-ja ja drejton edhe prokurorisë përgjithshme për fillimin e ndjekjeve penale. Pra le të flasim kështu, institucioni e di shumë mirë se çfarë ka në punën e tij. E di shumë mirë se çfarë vlere kanë raportet që ai bën, duke filluar që me raportin për vlerësimin e buxhetit të shtetit, i cili është një detyrim të kalojë në kuvend përpara se të kalojë buxheti vitit paraardhës, dhe deri tek raportet të tjera që kanë të bëjnë me performancën, me auditimin, me eficiencën të institucioneve dhe sektorëve të ndryshëm. KLSH-ja e di mirë punën e vet, pra se çfarë bën, pse duhet ky nën komision? Sepse puna e KLSH-s do duhet të vërë në punë institucione të tjera. Dhe kuvendi, ndryshe nga se kuptojnë shumë aktor lokal, është ai institucioni që duhet të vlerësoj, duhet të gjykoj, duhet të kontrolloj ekzekutivin. Pra, nëse KLSH thotë që qeveria, Ministria e Financave ka shpenzuar me këtë lloj problematike buxhetin e shtetit ose ka kontraktuar duke shkelur procedurat ose nuk ka respektuar një ose dy standarde të cilat kanë të bëjnë me llogarit kombëtare, ai referon tek institucioni. Tani më fal, çfarë ndodh? Institucioni e merë, lexon se lexon, apo duhet një kuvend, duhet një nën komision, i cili ka një agent pune, dhe në këtë agent pune tret të institucionin, tret edhe KLSH-n, dhe i thotë, ok, cili është konkluzioni juaj, tani po të dëgjojmë për këto rekomandime. Pra është një follow-up i punës së tij. Një audituës, mund të quhet një audituës që kontrollon. Parlamenti ka për detyrë të mbikëqyrë qeverinë. Parlamenti ndryshe nga keni të drejtë, sot parlamentarizmi ka marrë konotacion model, njerëzit patjetër kanë humbur besimin, besoj që dhe në sondazhe reflektohet një besim i munguar tek parlamenti. Madje nëse do të thuash njerëz se parlamenti duhet të jetë një institucion integriteti pavarur, thon çlidhje ka, është ja, qeveria që si po funksionon tani, aq më tepër që është duket sikur është një parlament monopartiak,
Prandaj por, kur parlamenti nuk arrin të kontrolloj qeverit, jemi në situata ku qeverit janë autokrate dhe bëjnë ato që duan e tjere tjere. Por ama parlamenti duhet parë si sinergji, duhet parë si një vënd ku ka forca politike të cilat edhe mbështesin ekzekutivin, por edhe janë oponente. Ose edhe janë pak më teknike në procedurat. Atër çfarë ndodh, ngrihet këy nën komision, i cili është model në të gjitha parlamentet, pra pak parlamente mund të ekzistojnë si këy joni, që nuk ka një komision për mbikëqyrjen e buxhetit dhe të llogarive kombëtare. Vetëm ta vendosim pak në kontekstin aktual se si është parlamenti. Në tërsi, gjatë muajve të fundit, komisionet po funksionojnë vetëm me një parti. Pra, për fat keq. Për fat keq. Në kushtet, nëse ngrihet ky nën komision dhe në përbërjen e tij ka vetëm antar të Partisë Socialiste dhe nëse ka një raport që ka nota negative për një punë të qeverisë, atëre çfarë vlere ka ky auditim i kryer nga komisioni kur në shumicën e tij janë nga partia në kushtet? Në fakt, keni të drejtë, sepse teorikisht këto lloj komisionesh në vende të ndryshme janë të orientuara të takojnë opozitës. Ajo është që ka një rol oversight më të madh ndaj ekzekutivit. Opozita këtë po ankohet gjatë gjithë kësaj kohe se nuk ka të drejtën e ngritjes së komisioneve. Flasim janë diçka tjetër komisionet e tjera, aty kam edhe unë të gjitha rezervat e mia sepse ligji për komisionet hetimore nuk është një ligj ose ndryshime që bën ligjit, nuk janë ndryshime të mirë pritura. Përkundraz janë regres në kontekstin e parlamentit. Komisione, por këtu është hapsira që ky komision ta diskutoj.